Konvikti i shkollës profesionale hotelleri turizmi është kthyer plotësisht në nxënësve me kushtet më të mira, por edhe ambientet të plota. Pas së zhvendosjes së banorëve që e kishin zaptuar një pjesë të konviktit prej gati 20 vitesh, Bashkia e Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e godinës duke mundësuar edhe me kushte më të mira. Konvikti i shkollës profesionale hotelleri turizëm është rikthyer plotësisht nxënësve, jo vetëm me kushte më të mira, por edhe me ambiente të plota. Pas së zhvendosjes së banorëve që e kishin zaptuar një pjesë të konviktit prej gati 20 vitesh, Bashkia e Tiranës përfundoi rikonstruksionin e godinës, duke mundësuar kushte më të mira për 180 nxënësit që do të jetojnë aty gjatë vitit shkollor. Ndërkohë që janë vendosur dhe 16 kamera për të mbikëqyrur mbarvajtjen ditore dhe për të krijuar siguri te nxënësit dhe stafi i punonjësve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Serion Veliaj dhe deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko vizituan ambientet e rikonstruktuara të konviktit dhe vlerësuan punën e kryer, sidomos në ambientet e zaptuara, të cilat ishin në gjendje shumë të keqe dhe të rrezikshme për jetën dhe shëndetin e nxënësve, të cilët jetonin në dy katet e sipërme të ndërtesës. Teksa presim që për 3 ditë filloj shkolla, kemi lajmë të mirë jo vetëm për gjithë ata që do të çojnë fëmijët në çerdhe, në kopshte, në shkollat e Tiranës. Siç e dini, vjet sistemuam të gjitha çerdhet, si vjet sistemuam të gjitha kopshtet, jemi në kopshtet e fundit dhe javën tjetër do të mbyllim të gjitha dhe kemi bërë restrukturime në të gjitha shkollat, përveç se kemi filluar dhe 4 shkolla të reja. E shikoni që Tirana është një kantier i hapur dhe këtu ku jemi pranë qytetit nxënësve, është duke u bërë mbikalimi, është duke bërë rruga e re, janë duke u bërë disa nga rrugët anësore, do të fillojë shumë shpejt projekti që lidh 600 metrat nga qendra Kristal dhe komuna e Parisit deri tek nyja e kombinatit ushqimor, kështu që gjithë Tirana është një kantier pune. Po unë besoj që ne nuk kemi nevojë vetëm për kantiere infrastrukture, por edhe kantiere sociale. Dhe ajo në fakt që hapim sot është një kantier social. Ky është një konvikt i cili strehon 110 nxënës që vijnë nga rrethet ndryshme të Shqipërisë, që kërkojnë një mundësi suksesi në Tiranë, pranë një shkolle shumë të kërkuar që ne po promovojmë dhe me politika qeverise që është hotelleri turizmi. Tani sigurisht mbetet që kjo metodë të vazhdojë edhe për shkollën, pasi akoma kemi aty familje dhe gjithë kjo infrastrukturë të vihet në funksion të nxënësve. Pasi duhet të them që kjo është nga shkollat profesionale më të kërkuara, dhe sidomos për djemtë dhe vajzat në fshat, të cilat duan të marrin një shkollë profesionale, ky konvikt është, ta themi kështu, një dhuratë, pasi pagesat, trajtimi tani më do të jetë një cilësie krejtësisht të veçantë.